Zonja e zotëri mirëmbrëma, ju përshëndes nga kjo hapësirë informative këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Zgjerohet harta e revoltave të opozitës në të gjithë vendin pas djegjes së materialeve zgjedhore në Shkodër dhe tropoi tensionet përfshin edhe Kamzën, Burelin, Skraparin, po Gradecin dhe Devollin shpallet ndërkohë në kërkim ish deputeti i Partisë Demokratike Bardh Spahia. Përpjekjet dëshpëruara në këto kushte. Edi Rama injoron, ndërkohë protestat, zgjedhjet nuk prishen, nuk kanë popullin me vete me këto fjalë. Kryeministri komentoi përplasjet me policinë në disa qytete, djegjen e materialeve zgjedhore dhe situatën e tensionuar në vend. Nisim procedurat për shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Komisioni i ligjeve diskutoi ngritjen e komisionit hetimor. Presidenti ndërkohë ju drejtua misionit OSBE Odirit për të mos njohur procesin e 30 qershorit. Ju përshëndes, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera në Ditari në orës 19 këtu në A2 CNN do të ndiqni. Është një çështje e montuar në zyrën e Edi Ramës për llogaritë e Edi Ramës. Lulzim Basha u paraqit në prokurorinë e Tiranës për të njohur me akuzat për origjinën e parave të lobimit në Shtetet e Bashkuara. Kreu i Partisë Demokratike thotë se organi i akuzës nuk ka asnjë provë dhe gjithçka është e montuar në zyrat e Ramës. Organizata e Kombeve të Bashkuara kërkon nisjen e hetimeve kundër princit saudit Bin Salman për vrasjen e gazetarit Xhamal Khashoggi. Ekspertë e Organizatës Kombeve të Bashkuara thonë se ka prova të besueshme për përfshirjen e trashëgimtarit kurorës. Përballje spektakolare në rast kualifikimi për Kuksin nëse kalon përballjen me hungarezët e Debrecenit në Europa League në kampionat e Shqipërisë do të gjejnë veten përballë gjigantëve italian të Romës. Thuaj se të gjitha KZAZ-të ngritura në bashkit që drejtohen nga përfaqësues të opozitës janë sulmuar para ditën e kësaj të mërkure. Policit bashkiake dhe mbështetësit e Partisë Demokratike janë përplasur me forcat e policisë dhe FNSH, ku nuk kanë munguar as personat e plagosur si nga protestuesit ashtu edhe nga uniformat e policisë. Vjojnë përplasjet mes mbështetësve të Partisë Demokratike dhe uniformave blu. Ditën e mërkurë në bashkitë e Burelit, Kuksit, Skraparit, Pogradecit, Bilishtit e Devollit, konfrontimet kanë qenë të forta duke shkaktuar dhe të plagosur. Të drejtuar nga të zgjedhurit përfaqësues të opozitës, këto bashki kërkojnë lirimin e ambienteve në të cilat janë vendosur KZAZ-t. Prezenca e forcave blu ka qenë e shtuar në këto bashki, ku në disa prej tyre shkuan edhe forca speciale. Gaz lotësielës nga policia dhe sende të forta në duar nga qytetarët si dhe ndezë zjarri, ishte panorama në këto bashki ditën e sotme. Të forta ishin përplasjet edhe në Burel, ku qytetarët kërkuan lirimin e ambienteve të KZAZ-s. Me shkopinj në duar dhe me sende të forta, ata u konfrontuan me forcat e policisë. Mësohet se ka patur të plagosur si nga ana e qytetarëve, ashtu dhe nga ana e uniformave blu. Policia nuk lejoi përfaqësuesit e dërguar nga Bashkia e Skraparit për tërheqjen e materialeve zgjedhore në KZAZ-n për kace, ndërsa mbështetësit e opozitës kërkuan që të hynin me forcë në këto ambiente duke shkallmuar derën. Edhe në bashkitë e qarkut të Korçës të drejtuara nga përfaqësuesit e opozitës, pati situata konfliktuale. Në bashkitë e Pogradecit, Devollit dhe Bilishtit, qytetarët çanë rrethimin e policisë, e cila mbronte godinat ku ishin ngritur KZAZ-t, duke u përplasur mes tyre. Përveç përplasjeve fizike, në Kukës mbështetësit e Partisë Demokratike kanë ndjekur edhe goma para KZAZ-s, ndërsa kanë tentuar me një kamion të thyejnë derën. Drejtuesit e bashkive të djatha dhe mbështetësit e tyre janë të vendosur për të mos lejuar zhvillimin e zgjedhjeve lokale më 30 qershor, në respekt sipas tyre të dekretit të presidentit Ilir Meta. Mbështetësit e opozitës në Kavaj kanë njoftuar se do të protestojnë në orën 20 kundër vendimit për zhvillimin e procesit zgjedhor. Zhvillimet në këtë qytet po i ndjek kolegu Armand Bajrami, me cilin do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë. Armand, mirëmbrëma. Aktualisht çfarë po ndodh, a janë mbledhur protestuesit atje?
Arlind, jemi vetëm 55 minuta para orarit të paralajmëruar për mbledhjen këtu në KZAZ numër 42 në Bashkinë e Kavajës të mbështetësve opozitar. Deri në këto momente këtu nuk kemi prani të protestuesve apo të mbështetësve opozitar të pozicionuar, por siç mund ta shikoni edhe nga pamjet këtu në ambientet e KZAZ numër 42 ka prani të shtuar të forcave të policisë. Paktën deri në këtë momente në oborrin e shkollës 9-vjeçare 3 dëshmorët ku është e pozicionuar edhe zyra e KZAZ-s dhe materialet zgjedhore të cilat janë tashmë brenda këtyre ambienteve, janë vetëm efektiv të policisë komisariatit Kavajës, ndërkohë që në pjesën e pasme të godinës, në pjesën e pasme të shkollës, kemi edhe forca të tjera të policisë ndërhyrje së shpejtë, të pranishme aty për çdo situatë që mund të krijohet. Nga informacionet që kemi deri tani me kontakte që kemi pasur tu edhe me zyrtar lokal të opozitës, kemi mësuar që pritet paktën në orën 20 që të jetë një prani e madhe mbështetësish opozitar për të vazhduar atë që ka ndodhur sot edhe në bashki të tjera të vendit ku janë sulmuar KZAZ-t, ku është tentuar për të futur aty protestuesit dhe të marrin mbështetësit opozitar gjithmonë dhe të dëmtojnë materialet zgjedhore. Ky besoj është një paralajmërim, një njoftim nga Bashkia e Kavajës, apo jo, Mandi? Ka një organizim të mirëfillt strukturave opozitare në qytetin e Kavajës sot, apo jo? Në fakt është një organizim i tillë, por gjithsesi do na duhet të presim deri në orarin e paralajmëruar atë 20:00 dhe më herët për mbledhjen e mbështetësve opozitar dhe ardhjen e tyre këtu dhe për të konstatuar në vijim edhe numrin e personave të cilët do të jenë këtu të pranishëm. Por duke referuar masave të marra nga ana e policisë shtetit, si ato të komisariatit Kavajës, po ashtu edhe forcat mbështetëse të forcave të ndërhyrjes së shpejtë të ardhura nga Fieri, duket që edhe informacionet policore flasin për një prani të madhe njerëzish dhe mbase edhe për një përplasje mes tyre, ashtu siç kemi përcjell sot edhe nga bashkitë të tjera të vendit. Mandi, ndërkohë gjatë paraditës sot ti ndoqet situatën e tensionuar në qytetin e Skraparit. Çfarë ndodhi atje? U cënuan materialet zgjedhore, çfarë mund të përshkruajmë për shikuesit? Gjatë paraditës në bashkinë e Skraparit pati në fakt një situatë mjaft konfliktuale rreth orës 11:00 punojës të bashkisë, një bashki e drejtuar, bashki që i përket Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, u zhvendosën nga godina e bashkisë, thuajse të gjithë ata së bashku u zhvendosën drejt godinës qendrës së kulturës qytetit, ku ishte vendosur edhe KZAZ-ja numër 66 e bashkisë Skrapar. Në mbështetje të tyre ishin edhe disa banorë të zonës, të cilët u përplasën me punonjës të policisë shtetit dhe forca të ndërhyrjes së shpejtë mbërritura nga qyteti i Fierit në mbrojtje të KZAZ-s së asaj bashkie dhe pati në fakt konfrontimet forta fizike mes mbështetësve opozitar dhe punonjësve të policisë shtetit, po ashtu edhe mes punonjësve të policisë bashkiake të Skraparit me punonjës të policisë shtetit. Nga të gjithë mbështetësit opozitar kërkohej u pretendua dhe u kërkua me ngulm depërtimi deri në ambientet e brendshme të KZAZ-s për shkatrimin e materialeve zgjedhore dhe tërheqjen e tyre, me pretendimin se ata ishin në zbatim të dekretit të presidentit të Republikës, i cili ka shfuqizuar datën 30 qershor si datë të zhvillimit të zgjedhjeve. Dhe duke pretenduar se këto zgjedhje janë vetëm imagjinare dhe të paqëna, ata kërkonin boshatisjen e KZAZ-s numër 66 nga materialet zgjedhore. Por u penguan nga punonjësit e policisë shtetit dhe me aq sa ne ndoqëm dhe situata që sot vijoj vetëm për gati 40 minuta me disa intervale të herpashershme dhunet forta mes përplasjes të tyre dhe punonjësve të policisë. Sot u shkatrua vetëm dera hyrëse e shtëpisë kulturës qytet të bashkisë Skraparit, por nuk u arrit nga mbështetësit opozitar të shkohej deri në depërtimin e brendshëm të zyrave dhe në shkatrimin apo tërheqjen e materialeve zgjedhore. Gjithsesi, nga kontaktet dhe prononcime që morëm aty, u vë ndjeni që aksioni do të vijojë edhe gjatë ditëve në vijim deri në boshatisjen e KZAZ-s nga materialet zgjedhore dhe rikthimin e saj patjetër në mbikëqyrjen e bashkisë qytetit. Armand Bajrami, të falenderoj për këtë pasqyrë dhe për cilën e këtyre informacioneve. Sigurisht nëse do të ketë zhvillime të tjera në Kavaj, aty ku ti ndodhesh, ne do të kemi komunikime të tjera.
Policia bashkiake e Kamzës dhe mbështetësit e Partisë Demokratike u përplasën me forcat e policisë shtetit në tentativë për të hapur KZAZ-n numër 27. Gjatë tentativës për të thyer derën e jashtme të shkollës Ibrahim Rugova, u lënduan 2 policë bashkiak, ndërsa drejtues të pushtetit lokal kanë deklaruar se nuk do të lejojnë votime më 30 qershor. Paraditën e kësaj të mërkure është tentuar të hapet edhe KZAZ numër 27 e bashkisë Kamës. Policia bashkiake e Kamzës ka tentuar të lirojë ambientet e KZAZ-s që ndodhen në shkollën Ibrahim Rugova, por ka hasur me policinë e shtetit, e cila është vënë në ruajtje të ambienteve të kësaj KZAZ-je. Gjatë përplasjeve fizike mbetën të plagosur edhe 2 efektiv të policisë bashkiake të Kamzës. Ndërkohë nënkryetari i kësaj bashkie deklaroi se pushteti lokal në Kamës dhe populli do të vijojnë të mbrojnë dekretin e presidentit të Republikës për të mos zhvilluar zgjedhjet lokale më 30 qershor. Reagimi jonë dhe i policisë bashkiake i mbështetur nga populli është i vendosur për të arquar dekretin e presidentit deri në fund, ose Leshi me leshët e tij të arrestoj presidentin e Republikës dhe pastaj dekreti bëhet nul. Derisa presidenti i Republikës është në krye të detyrës dhe dekreti është botuar në fletorin zyrtare, ai është i detyruar për ta zbatuar, unë dhe çdo qytetar i kësaj republike. Ose arrestoj zoti Leshi presidentin edhe ne tërhiqemi nga këtu. Zgjedhja të harroj Leshi me banditët dhe me këta kopukët e tij. Më pas policia bashkiake është larguar së bashku me mbështetësit për të rikthyer sërish ditën e njëjtë. Pas ngjarjeve të paraditës pranë KZAZ-s së Burrelit, policia shoqëroi në komisariatin e Matit ish deputeten e qarkut të Dibrës, Durata Çupi, dhe kryetaren e Forumit Rinor të Partisë Demokratike Denisa Vata. Sipas zyrës së shtypit të Partisë Demokratike, Çupi dhe Vata u shoqëruan nga 2 persona të maskuar në një furgon policie, por pas disa minutash u lanë sërish të lira. Bashkitë e djathta kërkojnë lirimin e menjëhershëm të ambienteve të parashikuara për komisione zonale të administrimit zgjedhor. Duke mos njohur 30 qershorin si datë zgjedhjesh lokale, kryebashkiakët e djathtë në 20 thonë se këto ambiente duhet të administrohen vetëm nga bashkitë përkatëse. Pushtimi i tyre me urdhër politik nga KZAZ apo punonjës të policisë së shtetit është i paligjshëm dhe në dhunim flagrant të kushtetutës. Për këtë qëllim bashkitë tona do të depozitojnë kallëzim penal ndaj anëtarëve të KZAZ-ve dhe të policisë së shtetit, mbyllet deklarata e përbashkët e bashkive që drejtohen nga opozita. Ministri i Brendshëm Sander Lesha njoftoi se qeveria do të shkrijë disa struktura të policive bashkiake që sipas tij kanë dalë haptazi jashtë misionit të tyre gjatë përplasjeve mes policisë së shtetit dhe mbështetësve të opozitës në disa KZAZ të vendit. Qeverisë ju përgjigj Selia Blu, sipas së cilës Rama dhe Lesha po nxisin konflikt civil dhe vllavrasje mes qytetarëve. Ministri i Brendshëm i quajti shfaqje brutale të dëshpërimit politik të opozitës për plasjen e mbështetësve të saj me policinë në disa KZAZ të vendit. Sander Lesha i kërkoi zyrtarëve të pushtetit vendor që të mos përfshihen në krime elektorale, ndërsa njoftoi lëvizjen e qeverisë ndaj policive bashkiake të përfshira në këto konflikte. Kryesisht punonjës bashkish, por për më keq, punonjës të policive bashkiake po gabojnë rënd, duke u përdorur si mish për top, qeveria do të marrë masat menjëhershme që në pajtim me ligjin të shkrijë disa struktura të policive bashkiake që kanë dalë haptazi jashtë misionit tyre dhe janë shndruar faktikisht në një rrezik publik. Ministri i Brendshëm theksoi se policia po përgjigjet proporcionalisht ndonse është provokuar, ndërsa garantoi se uniformat blu do t'i përgjigjen detyrës për të siguruar rendin publik. Selia Blu reagoi me nënkryetarin Paloka, që akuzoi qeverinë se po nxit konflikt civil dhe vëllavrasje mes qytetarëve. Duke përdorur mjetet represive të goditjes qytetarëve dhe kundërshtarëve politik, Edi Rama po mbron karrigen e blerë në bashkëpunim me krimin organizuar dhe bandat në të gjithë Shqipërinë. Kjo është arsyeja pse Edi Rama dhe Sander Leshaj po e përdorin sot policinë si band kundër popullit, në shkeljet kushtetutës, në shkeljet ligjit dhe dekretit presidentit që ka shpugjizuar datën 30 qershor. Sipas demokratëve, Shqipëria nuk do të gjejë paqe pa largimin e Edi Ramës dhe ndëshkimin e atyre që PD i quan hajdut të zgjedhjeve.
Ndërkohë më herët gjatë një takimi elektoral në kryeqytet, kryeministri Rama i quajti një përpjekje të dëshpëruar të opozitës për plasjet e ditëve të fundit në disa KZ të vendit. Sipas tij, qëllimi është që të krijojnë imazhe për jashtë vendit me synim që të bllokojnë hapjen e negociatave. Për të mira. Sulmit ndaj KZ-ve në bashkitë e drejtuara nga opozita, kryeministri Rama i cilësoi përpjekjet e dëshpëruara, duke paremëruar se do ketë edhe të tjera. Jam patarme, ajo e Shkodrës dje ishte turpshme. Është e gjitha një përpjekje dëshpëruar, nuk kanë asnjë mundësi të bëjmë shumë se s'kan popullin e vetes. Sipas kryeministrit, qëllimi i opozitës nuk është thjesht bllokimi i zgjedhjeve. Është për televizor, për fotografi, për të çuar jashtë, për të krijuar idenë që ky vend nuk meriton të respektohet dhe s'meriton të hapi negociatat, se kanë të merrin që po të hapen negociatat fillon në kapitulli drejtësisë, edhe aty s'është më historia e bëre ligjin se bëre ligjin, po është prova që drejtësia funksionon njësoj për gjithë. Rama akuzoi drejtuesit e opozitës se po përdorin qytetarët si mish për top, si shembull morish deputetin demokrat të Shkodrës Barc Pahia. Ky karafili dje është në kërkim. Të tjerët janë në qeli. Ky Trimi, doktori i vogël i Shkodrës, është zhdukur, është në kërkim. Pra këta marrin njerëzit i përdorin si mish për top për interesin e tyre. Kreu i qeverisë shpjegoi pse sipas tij janë të kota përpjekjet për të prishur zgjedhjet. Zgjedhjet edhe sikur ta zëm se do prishësh këtu, do prishësh atje, në këto kushte kur janë pa kundërshtar, një kuti mjafton dhe mbaron, s'ka asnjë, është një gjë e kotë. Në lidhje me përgjigjet e fundit publikuara nga Bild, Rama tha se ato do duhet të ishin hetuar dhe kush ishte përgjegjës të shkonte para drejtësisë. Ato biseda i bëj prapë dhe s'kam asnjë, ato janë biseda për fushatën elektorale, për komisionerët, për objektivat, për pritshmëritë, patjetër për këtë punë bëjmë. Prandaj mundim ata se jemi të organizuar, se dim se çfarë bëjmë. Historia aty ishte me këtë flamur nogon që me ca rrugaç atje shkonte godiste njerëz. Po çfarë bësh? Vërtet hajduti kap një hajduti, ndje dhe punë. Kriminalët ÇPD përmend me emra, kjo qeveri ka futur në burg, tha Rama, ndërsa shtoi se me ndryshimet e reja në kodin penal, kush kryen krime elektorale, nuk do të lejohet të dalë nga vendi për 5 deri në 10 vjet. Partia Demokratike reagoi përmes nënkryetarit Edmund Spaho lidhur me deklaratën e përfaqësuesve të majorancës për ndalimin e lëvizjes së lirë të shqiptarëve në rast të pengimit të procesit zgjedhor. Polici, gaz lotësjellës, dhunë, kërcënime, friksim, përçarje dhe nxitje të vllavrasjes. Këto janë mjetet me të cilat Edi Rama po përpiqet të ruaj pushtetin dhe paratë që ka vjedhur nuk do ta shpëtojë dot asgjë, thot Spaho. Nënkryetari i Partisë Demokratike thotë se opozita është e palëkundur kundër pushtetit kriminal të Ramës dhe shqiptarët janë të vendosur për të mbrojtur demokracinë dhe për të ndëshkuar politikanët e lidhur me krimin. Amendamenti për të cilin flet kryeministri ju shtua draftit me ndryshimet në kodin penal në mbledhjen e Komisionit të Ligjeve. Propozuesi i këtij amendamenti, socialisti Ervin Bushati, tregoi në mikrofonin e A2 CNN pse kërkon që autorëve të krimeve zgjedhore të ndalohet dalja nga Shqipëria deri në 10 vjet. Ai siguron se propozimi i tij nuk ka të bëjë me situatën aktuale politike. Të njëjtën parlamenti miraton ndryshimet në kodin penal. Amendamenti më i fundit i propozuar nga majoranca është ai që ngujon brenda vendit personat që kryen krim elektoral. Në enin 30 shtohet një pikë ku thuhet që ndalohet të dalen jashtë territorit të Shqipërisë kushdo që prek apo që gjykohet dhe ka prekur integritetin e zgjedhjeve, pra dënohet për krime elektorale për një afat kohor nga 5 deri në 10 vite. Ligji hyn në fuqi 15 ditë pas votimit në fletoren zyrtare. Para kësaj duhet dhe dekreti i presidentit, por në këto kushte, përplasje është majorancë presidencë, a do ta jap kreu i shtetit përqimin për këtë nismë? Nuk janë të varura tërësisht me proceset të momentit politikës së përditshme. Nuk është e thënë që mos ta dekretoj presidenti, shpresoj ta dekretoj. Presidenti ka bërë detyrë dhe ka pasur shumë detyra dekretoj ligje më të mira për Shqipërinë. Ky është një ligj më i mirë. Në kodin penal shpërsohen masat dhe për ata që godasin policët apo bllokojnë rrugët. Të dyja këto veprime të para gjatë protestave të opozitës muajt të fundit.
Situata e protestave duket se po acarohet dita ditës, ndërsa nga mazhoranca ende nuk ka sinjale për të tërhequr nga 30 qershori. Në lidhje të drejtë për drejtë kemi gazetaren Marcela Karapanço që ka ndjekur reagimet politike të ditës së sotme. Marcela, mirëmbrëma. Kemi parë përplasje të forta me policinë, djegjet materialeve zgjedhore dhe situata të tensionuara. Si ka qenë reagimi kryeministrit Rama? Pa përgatitur, nuk e kanë gjetur pa parashikime, sikurse thotë edhe vetë krye socialiste, teksa mëngjesin e sotëm ka qenë në njësinë bashkiake numër 1 me Rion Veliajn, kandidatin për kryetar bashkie, ku sigurisht ka parashikuar dhe atë çfarë mund të ndodhë me bashkitë të tjera të vendit përsa i përket sulmit të ambienteve ku do të mbahen edhe pikërisht votimet në 30 qershor që mazhoranca nuk lëviz, pra do të ketë zgjedhje më 30 qershor. E pikërisht për këto të fundit, krye socialisti Edi Rama ka pasur edhe një reagim në Twitter duke shkruar: "Fatkeqësisht asgjë e paparashikuar, vijon revolucioni imagjinar me punonjësit e bashkive blu. I pyes, a ja vlen të kryeni krime zgjedhore të përballeni me ligjin për ata që e katandisën PD-n dhe LSI-n në këtë drejtë dhe duan të bëjnë hallin e tyre me drejtësinë hall të Shqipërisë? Zero është përgjigja që krye socialisti i jep vetë pyetjes që ngren përsa i përket sulmeve që qytetarët janë bashkuar, pra Partisë Demokratike, Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe partive të tjera aleate për të sulmuar ambientet ku do të jenë edhe materialet zgjedhore për 30 qershorin. Ndërkohë, Marcela, presidenti Ilir Meta ka qenë edhe ai protagonisti të gjithë zhvillimeve politike. Ditën e sotme është raportuar për një letër drejtuar zyrës OSBE-s në Vjenë nga presidenca. Çfarë përmban kjo letër e presidentit? Pas thirrjeve brenda vendit me aktorët politik vendas, presidenti Meta ka vjuar të ketë kontakte edhe me ndërkombëtarët. Më i freskëti është i mesdrekës së sotme, ku presidenti Ilir Meta i është drejtuar pikërisht Vjenës, atje ku mbajt edhe presidenca e rradhës nga Selia OSBE-s, ku presidencën e rradhës e ka Miroslav Lajçak, i cili ka qenë disa javë më parë në Tiranë dhe ka përcjellë edhe mesazhe të rëndësishme për krizën politike, duke anashkaluar edhe OSBE-n, prezencën e OSBE-s në Tiranë, Bern Borchardt, ambasadorin e ambasadës OSBE-s, por zoti Meta thotë se 30 qershori nuk mund të jetë i vlefshëm, është nul, pasi ai ka dekretuar datën e 30 qershorit. Në pak minuta ka pasur një kundërreagim edhe pse jo direkt ndaj presidentit Meta nga ana e prezencës së OSBE-s në Tiranë, ku pjesën më kryesore dhe fokusin kryesore ka përcjell tek zhvillimet politike, duke dënuar dhunën që ndërmerret pikërisht në ambientet dhe KZAZ-t ku do të mbahen materialet zgjedhore. Gjithashtu, një thirrje ka pasur të drejtë për drejtë për opozitën për protestën e së premtes, për më tepër ndjekje materialin e përgatitur. Ilir Meta ju drejtua direkt zyrës OSBE-s në Vjenë për t'i treguar firmën e tij mbi shfuqizimin e ditës së votimeve në 30 qershor. Në letrën për Miroslav Lajçak, presidenti shkruan se zgjedhjet e këtij fundmuaji nuk kanë vlerë. Sipas legjislacionit në fuqi, dekreti është në fuqi dhe duhet të implementohet nga të gjithë institucionet. Procesi zgjedhor që mund të mbahet në dhunim të dekretit të presidentit do të jetë nul dhe i pavlefshëm. Presidenti ka përmendur dhe kryeministrin Rama duke shigjetuar qëndrimin e tij për të shkuar drejt 30 qershorit. Përpjekjet e kryeministrit të Shqipërisë për të injoruar dhe bllokuar implementimin e dekretit të presidentit të Republikës janë totalisht të paligjshme dhe do të përkeqësojnë krizën në Shqipëri. Edhe pse letra e Metës u dërgua në Vjenë, një përgjigje indirekte erdhi nga zyrat e OSBE-s në Tiranë, por fokusi i mesazhit të OSBE-s ishte dënimi i hapave që ka hedhur opozita, duke lënë të kuptohet se ndërkombëtarët njohin procesin e 30 qershorit. Jo vetëm autorët e dhunës, por edhe nxitësit e saj duhet të mbajnë përgjegjësi ligjore. Ne bëjmë thirrje që autoritetet shtetërore të ndërmarrin të gjitha masat sipas legjislacionit në fuqi për të hetuar dhe ndjekur penalisht përgjegjësit e dhunës. Zyra e OSBE-s në Tiranë, drejtuar nga Bern Borchardt, shkoi më tej dhe u drejtua opozitës, duke kërkuar që protesta e së premtes të jetë paqësore. Marcela Karapanço, unë të falenderoj për këtë pasqyrë dhe këtë bisedë në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Një ditë pasi mori kërkesën për shkarkimin e presidentit Meta, Komisioni i Ligjeve nisi procedurën duke caktuar edhe agjendën e punës që do të ndjekë. Të hënën e ardhshme, më 24 qershor, presidenti do të thirret para komisionit që të paraqesë qëndrimet e tij. Më pas një raport do t'i dërgohet seancës për të vendosur nëse presidenti do t'i nënshtrohet hetimit parlamentar.
Komisioni i ligjeve nisi procedurat për shkarkimin e Ilir Metës. Kreut të shtetit do të jepet mundësia të mbrojë pikpamjet e tij për se anulloi datën e zgjedhjeve në 24 qershor, nëpërmjet një seance dëgjimore, ndërsa në datën 26, 4 ditë para zgjedhjeve, Klotilda Bushka dhe Adnur Shameti, në cilësinë e relatorit do dalin me një raport nëse duhet të ngrihet ose jo një komision hetimor për presidentin. Për shkak edhe të krizës aktuale që po kalon Shqipëria, në interes edhe të agjendës evropiane të Shqipërisë, të shtyhet pas zgjedhjeve të 30 qershorit. Por ky apeli i Ralf Gjonit, të dal nga listat e Ilir Metës kur drejtonte LSI-n, nuk ishte bindës për kryetarin e grupit parlamentar të PS-s, Tauland Balla. Kjo opozitë rrugore, patjetër që po synon të destabilizojë vendin me protesta të dundshme dhe me aktin e tij presidenti mori kahje të qartë nga opozita, duke shkelur betimin e tij si përfaqësues i unitetit kombëtar. Presidenti shkarkohet me 94 vota, por fjalën e fundit duhet ta ketë gjykata kushtetuese që plotësohet me 3 antar, pikërisht nga i president që propozohet të shkarkohet. Lulzim Basha shmangu shoqërimin e detyrueshëm. Kreu i Partisë Demokratike sot në orën 10:30 u paraqit në prokurori, një ditë përpara se ai të shoqërohej nga policia për në organin e akuzës për të njohur me dosjen dhe akuzat e ngritura ndaj tij. Për rreth një orë ai ka qëndruar në zyrën e prokurorëve të çështjes dhe jashtë saj Basha deklaroi se dosja ndaj tij është përgatitur në zyrën e kryeministrit Rama. Se pranuat paraqiteni sot dhe jo ditën që u thiri për? Për arsyeën e thjeshtë, sepse atë ditë ata nuk zbatuan ligjin, ndërsa tani kishte një plan, të njëjtin plan që kishin nga fillimi, që unë të shërbeja si shpërqendrim për skandalet e publikuara dhe ato që pritet publikohen nga Bildi. Jam këtu pra. Thirrjes së prokurorisë për hetimet e origjinës së parave të lobimit në Shtetet e Bashkuara. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ju përgjigj këtë të mërkur duke u paraqitur në organin e akuzës. Pas dëshmisë, për më shumë se një orë, Basha e konsideroi këtë hetim politik dhe tha se dosja ishte montuar në zyrat e Edi Ramës. Dosjen ju thash ma vën dispozicion sot se kishin gati. Nuk e kishin gati dosjen se s'kan dosje. Nuk kanë dosje. Pra, është një çështje e montuar në zyrën e Edi Ramës për llogaritë e Edi Ramës. Nuk kanë asnjë provë, asnjë fakt, nuk ka asgjë ndryshe nga 25 marsi kur kam qenë herën e fundit këtu. Ka diçka ndryshe. Është Bildi. Një ditë më parë, në prokurori u paraqit në cilësinë e të pandehurit, ish sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arbenistani për akuzën e pastrimit parave dhe falsifikim dokumentash. Edhe Risani pasi doli nga prokuroria e quajti akuzën të ngritur dhe organizuar politikisht. U morët i pandehur zoti Basha? Këto janë. U njohet me akuzat? U njoha me akuzën që nuk është akuzë, sepse s'ka asnjë fakt, asnjë provë, s'ka asnjë dokument falsifikuar në dosje, s'ka asnjë transakcion parash për pastrim parash, nuk ka asnjë rus të vetëm. Nga sot jeni i pandehur? Nuk ka asgjë, pra është një akuzë e formuluar me një qëndrim t'ju shpërqendrojnë ju dhe qytetarët nga skandalet që kanë plasur të Bildit dhe nga skandalet që presin një sekond. Këtu ku jemi ka plot njerëz të friksuar. Disa prej tyre sapo i takova, po unë nuk jam njëri prej tyre. Si që ndoqët dhe nëpërmjet materialit, kolegi Anduen Allabani ishte në prokurorinë e Tiranës ku paraqit zoti Lulzim Basha. Sot me kolegen do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë. Anduena, mirëmbrëma, Lulzim Basha kishte kërkuar të njihej me provat para se të shkonte në prokurori. Përse shkoi kreu i Partisë Demokratike në prokurori pavarësisht se nuk ju vënë në disponim provat? Si e shpjegoi ai këtë lëvizje? Nuk ishte e beft në fakt Arlind, paraqitja e zotit Basha sot në prokurori, mjaftonte një thirrje dhe një ultimatum i prokurorëve të çështjes për shoqërimin forcërisht të zotit Basha në datën 20. Pra ishte rithirur dhe një herë zotit Basha, ai kishte pranuar tashmë dealin me prokurorët për të paraqitur në formën më të mirë të mundshme, pa përdorur forcat e policisë, të cilët do ta kthenin shoqërimin e tij si i pandehur në prokurori në një akt deri diku heroik për sa i përket liderit Partisë Demokratike. Nuk dinin vetëm orarin se kur zoti Basha do të shkonte nga selia e Partisë Demokratike rreth orës pra të saktë në prokurorinë e Tiranës, por pavarësisht se zoti Basha tha që në aktet e dosjes nuk ka patur asnjë ndryshim, pra asnjë fakt të ri ndaj tij, ai sërish ka pranuar të jetë përpara prokurorëve,
por duke deklaruar, si vetë tha ai, që unë nuk kam asnjë lloj frike, por ka shmangur thjesht shoqërimin e tij forcërisht në prokurorinë e Rrethit Tiranë. Një ditë më parë është thirrur aty Arben Ristani, i cili duket sikur ka hequr një herë mirë përgjegjësinë nga çdo akt antiligjor për sa i përket firmave apo të rreqes apo daljes së parave në emër të Selisë Demokratike. Kështu që i vetmi njeri që ka përgjegjësinë sot penale, të paktën si kundër e ka ngritur Prokuroria e Tiranës hetimin në 6 muaj pra hetime, duket sikur është vetëm lideri i Partisë Demokratike, por edhe drejtori i drejtorisë ekonomike në Selin Blu, i cili pritet edhe ai të merret i pandehur tashmë zyrtar me akuza konkrete, të cilat duket sikur do të shqyrtohen më pas në instancë paraprake në gjykatën e Tiranës për të vendosur nëse të gjitha aktet e kësaj dosje, gjysma e të cilave ka ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas një hetimi paralel që ka nisur atje, do të vendos nëse kjo dosje do të nisë shqyrtimin me këto akte që ka deri tani prokuroria. Po Arlind. Ndaljet prokurorisë zoti Basha tha se dosja ishte përgatitur në zyrën e kryeministrit Edi Rama, po për te i qëndrimeve politike, a ka ndonjë detaj të ri nga çështja e javës e fundit Anduena? Zoti Basha ka bërë gjithmonë këtë në 5 herët që ai ka ardhur në prokurori nga i pandehur shkthyer në akuzues, por dim dhe ne kemi konstatuar dhe kemi konfirmuar shumë informacione për sa i përket hetimit të dosjes dhe të çështjes konkrete të $560.000 të cilat pretendohen që nuk janë deklaruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ashtu siç e parashikon ligji për subjektet partijake, dim që mund të ketë një hetim të dytë për sa i përket kësaj çështje, e cila do të shikojë më në detaje mënyrën se si janë bërë këto financime në kompanitë offshore për sa i përket zgjedhjeve elektorale të 2017-s. Kjo duket sikur do të jetë një tjetër hap që do të hedhë prokuroria, duke bindur kështu qoftë politikën, qoftë akuzat e vetë pandehurve dhe pretendimet e tyre, alibit deri diku do të thojë Arlind, që këto fakte nuk ekzistojnë. Në fakt ka fakte dhe akte në dosje, të cilat sipas prokurorisë përbëjnë një arsye për ta çuar zotin Basha si të pandehur nesër në gjykat dhe ish sekretari i përgjithshëm të Partisë Demokratike Arben Ristani në një proces i cili duket sikur do të shikojë nëse palët aty do të jenë të barabarta për të parë se kush ka të drejtë apo se kush ka akuzën. Por neve do të presim, Arlind, kemi kohë deri atëherë, kështu që besoj se dosja do të mbartë goxha sekrete dhe goxha surpriza. Anduena Allabanit falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Rrëzohet padia për shpifje bërë nga Shkëlzem Berisha ndaj kreut grupit socialist. Vetë Aulan Balla i quajti vendimin triumf të drejtësisë, ndërsa djali ish kryeministrit lajmëroi se do ta apelojë vendimin. Berisha kishte depozituar padit ndaj Ballës me akuzën se kishte kryer evazion fiskal. Gjykata e Tiranës rrëzon kërkesë padin për shpifje që Shkëlzem Berisha ngriti ndaj Aulan Ballës. Gjykata e shpalli vendimin në mesditë, ndërsa deputeti socialist tha se vendimi ishte triumfi i drejtësisë. Sali Berisha, Ilir Meta, Lulzim Basha, Monika Kryemadhi janë turrur për të penguar sistemin e drejtësisë në Shqipëri, sepse gjykata sot sapo vendosi që të rrëzojë poshtë një kallëzim të bërë nga i biri i Sali Berishës, ku konfirmohet qartë që Shkëlzem Berisha, i biri i Sali Berishës, gjatë kohës që i babai i tij ka qenë kryeministër, ka kryer evazion fiskal, madje nuk ka paguar detyrimet tatimore të fitimeve marramendse. Në cilësinë e paditësit, Shkëlzem Berisha deklaroi se do të apelojë vendimin, derisa e vërteta sipas tij të dalë në shesh. Në fakt, nuk është paditësia këtu nuk është se Aulan Balla nuk u dënua për herë të dytë për shpifje, sepse ju e keni parë denoncimet publike që janë bërë për gjëra shumë të rënda se kaq, për udhëtimet e Aulan Ballës me trafikant droge në destinacione të ndryshme të Europës. Keni parë se si këta trafikant droge, me të kthyer në Shqipëri nga muaji mjaltit me Aulan Ballën, kanë përfituar mbi 6 milion euro në mënyrë të palishme nga OSHE, një kohë që nuk kishin të drejtë as të merrnin pjesë në tendere sepse kanë qenë të dënuara për trafik droge. Prokuroria nuk bëzan për këtë dosje. Prokuroria nuk ka filluar asnjë hetim për diçka të tillë. Pse? Sepse prokuroria është e kapur nga fyti
nga Tauland Valla dhe nga organizata kriminale e rilindjes. Mojësia Bilaj dënohet me 15 vite e 5 muaj burg. Gjykata e Katanias mbylli procesin ndaj bandës duke pranuar se kushëriri i ish ministri Tahiri ishte kreu i bandës që transportonte drogë dhe armë drejt Sicilisë. Nazer Seiti, i njohur si financieri i organizatës, është dënuar me 7 vjet e 4 muaj burg. Ende në kërkim mbetet Floriana Bilaj, ndërkohë në Tiranë, seanca gjyqësore ndaj ish ministrit brendshëm Sajmir Tahiri dhe 3 ish efektivëve të policisë Jael Çela, Gjergj Koila dhe Sokol Bode është shtyrë për shkak të mosnjoftimit të pandehurve. I pranishëm në sallën e gjyqit, Sajmir Tahiri ka kërkuar që gjykimi të mos shtyhet dhe të vijojë në mënyrë të pandërprerë. Organizata e Kombeve të Bashkuara kërkoi nisjen e hetimeve kundër princit saudit bin Salman për vrasjen e gazetarit Xhamal Khashoggi. Ekspertë e Organizatës së Kombeve të Bashkuara thonë se ka prova të besueshme për përfshirjen e trashëgimtarit kurorës. Princi i kurorës së Arabisë Saudite Mohammed bin Salman dhe zyrtar të tjerë të nivelit të lartë janë përgjegjës për vrasjen e Xhamal Khashoggit dhe për këtë ka prova të besueshme. Kështu të paktën rezulton në një raport të raportueses speciale të Kombeve të Bashkuara, Agnes Kalamard, e cila kërkon zhvillimin e një hetimi ndërkombëtar të pavarur dhe të paanshëm për rastin në fjalë. Në raport thuhet se bashkëpunëtori i Washington Post ishte viktime një ekzekutimi të paramenduar. Fal provave të mbledhura nga hetimi ndërkombëtar lidhur me përgjegjësinë e princit të kurorës, është një hap logjik mendoj, të kërkojmë përfshirjen e tij në sanksione derisa të provohet e kundërta, që ai nuk ishte në dieni të ekzekutimit. Gazetari Khashoggi u vra në tetor të 2018 brenda konsulatës saudite në Stamboll nga agentët sekret të Riyadit. Autoritetet saudite këmbëngullin se nuk vepruan me urdhërat të princit Mohammed bin Salman. Mbretëria vendosi 11 persona të paidentifikuar nën akuzë në një gjyq me dyert të mbyllura për vrasjen e Khashoggit dhe kërkon dënim me vdekje për 5 prej tyre. Zyrtarja e OKB-s tha se gjyqi dështoi në përmbushjen e procedurave dhe standardeve ndërkombëtare dhe bëri thirrje për pezullimin e tij. Ndërkohë Arabia Saudite nuk ka reaguar ende për raportin prej 100 faqesh që u dërgua përpara publikimit. Mbretëria ka mohuar rregullisht akuzat ndaj përfshirjes së princit në këtë ekzekutim. Flasim për sportin tani, kundërshtari frikshëm dhe në të njëjtën kohë sfidë prestigjioze ajo e raundit të dytë në Europa League për skuadrën e Kuksit. Nëse ekipi do të kalojë turin e parë ndaj Debrecenit, ata do të përballen me gjigantët italianë të Romës. Në kampionat e Shqipërisë, veç përfitimeve financiare kanë mundësi për të luajtur ndeshjen që do të quhej më e rëndësishme në historinë e klubit. Ndërkohë, Teuta, e cila fillimisht do të sfidojë letonezët e Ventspils, do të ndeshet në rast suksesi me fituesin e çiftit Gzira United Hajduku i Splitit. Laçi, nëse do të kalojë në turin e dytë të Europa Ligës, do të gjejë përballë një mes bosnjakëve të Siroki Briag ose skuadrës nga Kazakistani Kairat Almaty. Partizani dhe Shkëndija e Tetovës njojnë rivalet e turit të dytë në Kupat e Europës. Në rast të kalimit të turit në Champions ndaj Karabakut, rivali i radhës i të kuqve do të jetë fituesi i çiftit mes irlandezëve të Dundalk dhe Rigës nga Letonia. Nëse eliminohen, kampionët e Shqipërisë do të zbresin në turin e dytë të Europa Ligës, aty ku i pret humbsi i çiftit Sheriff Tiraspol nga Moldavia dhe Suburtalo nga Gjeorgjia. Mjaft interesant ndërkohë është shorti për Shkëndijen. Nëse ata kualifikohen përballë estonezëve të Nome Kaliu në turin e dytë të Championsit, tetovarët i pret dueli me një kundërshtar luksi, skocezët e Celticut. Nëse eliminohen, kuqezin do të luajnë me humbsin e çiftit Dudelange Valletta në turin e dytë të Europa Ligës. Është shitur për $182.000 arma me të cilën mendohet se piktori i njohur Vincent van Gogh vrau veten. Objekti i ndryshkur është bler 3 herë më shumë nga sa parashikoi nga një koleksionist përmes telefonit. Arma me të cilën Vincent van Gogh mund të ketë vrarë veten është shitur për $182.000, pothuajse 3 herë më shumë nga se pritej. Pistoleta e ndryshkur është bler nga një koleksionist privat përmes telefonit. Objekti është gjetur nga një fermer në vitin 1965 në afërsi të një fshati, ku artisti i kaloi ditët e tij të fundit. Arma është e të njëjtës periudhë dhe ka të njëjtin kalibër plumbi, me të cilin Van Gogh qelloi veten. Megjithatë, dyshime të ndryshme janë ngritur lidhur me vërtetësinë e saj. Me 27 korrik të 1890-s, artisti holandez qelloi veten në kraharor në një fshat në afërsi të Parisit.
Pistoleta në madhësinë e xhepit kishte fuqi të limituar dhe mendohet se janë dashur ditë përpara se Van Gogh të vdiste nga plaga e marr. Ndërkohë Instituti Van Gogh, që mbikëqyr banesën ku ai kaloi ditët e tij të fundit, kritikoi ankantin duke thënë se është komercializuar një tragjedi e cila meriton më shumë respekt. Mirë, do të mësojmë tani me Tanja Porjen se si do t'jetë moti në vijim. Mirë mbrëma të nderuar shikues të A2 le të njihemi kushtet e motit për ditën e nesërme. Territori shqiptar edhe gjatë ditës së nesërme do të sjellë kryesisht kthjellime kjo në orët e mëngjesit, por edhe në mbrëmje në pjesën më të madhe të territorit, ndërkohë sërish në orët e mesditës presim fuqizim të vranësire kryesisht në zonat malore dhe konkretisht në veri dhe verilindje, ku priten rebeshe të shkurtra shiu, si dhe mundësi për stuhi breshëri. Për sa i përket temperaturave, ato nesër do të mbeten thuajse konstante si në mëngjes dhe në mesditë, duke ruajtur vlerat maksimale në rang territori, deri 28 gradë Celsius kjo në zonat malore të Shqipërisë, por nga 32 në 33 gradë Celsius maksimum në zonat bregdetare, por edhe në ultërsirën perëndimore. Ndërsa Europa, gjatë ditës së nesërme mbetet me vranësira të shpeshta në pjesën më të madhe të kontinentit, sërish kemi reshjet të pakta në Europën lindore dhe pjesërisht në qendër, ndërkohë reshjet më të shumta do të jenë në zonat perëndimore si edhe në veri të kontinentit evropian. Për sa i përket vlerave termike, nesër vijojnë të larta në veri dhe në zonat qendrore të Europës, por do të ulen me 2 gradë temperaturat në brigjen perëndimore të kontinentit. Maksimumi do të shënojë deri 28 gradë Celsius në brigjet perëndimore, por ruhet maksimumi prej 34 deri në 36 gradë Celsius në Europën jugore. Ky është informacioni i motit për ditën e nesërme këtu në A2. Bashkë mirupafshim. Mirë, do të rikthehemi edhe një herë zhvillimeve të nisjes së kësaj hapësire informative, siç njoftuam në nisje të ditarit orës 19 në Kavaj, mbështetësit e opozitës do të protestojnë në një tubim të njoftuar nga autoritetet lokale dhe mbështetësit e opozitës atje në KZZ numër 44 për të kundërshtuar pra vijimin e procesit zgjedhor. Do të kemi një komunikim tjetër me kolegun Armand Bajrami, me cilin komunikuam dhe folëm më herët për situatën atje. Mandit përshëndes dhe njerë, nga sa shoh pas shpinës tënde, situata duket e qetë, çfarë po ndodh aktualisht? Deri në këtë moment situata vijon të qetë e qetë këtu, po në informacionet më të fundit kemi që gjithë personat që do të vinë mbështetësit e opozitarë, cilët do të vinë për të ndërprerë procesin zgjedhor dhe për të përpjekur për të deportuar në brendësitë e KZZ numër 42 që ndodhet pas shpatullave të mia, e pozicionuar në ambientet e brendshme të shkollës 3 dëshmorë të shkollës 9 vjeçare këtu në Bashkinë e Kavajës. Të gjithë mbështetësit janë duke u grumbulluar dhe do të kemi pikë takim fillimisht pranë ambienteve të bashkisë të këtij qyteti për të u zhvendosur më pas dhe për të ardhur deri këtu pranë KZZ 42. Kujtojmë që bashkia nga pozicioni ku ne jemi është vetëm në një distancë rreth 800 metrë më larg dhe nga momenti në moment ne presim tashmë që të zbatohet edhe orari i paralajmëruar nga ana e autoriteteve lokale të Partisë Demokratike për të grumbulluar dhe për të ardhur këtu në këtë vend në orën 20:00 për të nisur tubimin e tyre për kundërshtimin e procesit zgjedhor. Njëkohësisht, deri në momentin që jemi vetëm pak minuta, rreth 17 minuta para orës 20:00, punojësit e policisë janë aktivizuar këtu, ndryshe nga në lidhjen tonë të parë, ku ata ishin që gjithë relaksuar dhe po qëndronin në pritje në stola dhe në ambientet e jashtme të shkollës 3 dëshmorët. Aktualisht policët janë planizuar, punojësit e policisë janë vendosur rreth perimetrit rrethues të shkollës, po ashtu në mbështetje të tyre të efektive të policisë të komisariatit Kavajës, janë në anën tjetër të shkollës, në anën e pasme të Godinës, edhe efektiv të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, ndërkohë që duhet të theksojmë që të gjithë punojësit e policisë janë të pajisur edhe me maska kundër gaz, bashkë me mjetet e tyre tjera kanë edhe maskat kundër gaz, çka na bën të mendojmë që përplasja që mund të ndodhë këtu mbas orës 20 mund të jetë deri në kufinjt e përdorimit gazit lotësjellës. Gjithsesi do të mbetet të shohim. Mirë, Mandi, unë të falenderoj për këto informacione dhe përshkrimin e situatës në KZZ numër 42 në Bashkinë e Kavajës, ku, siç njoftoi dhe kolegu, është njoftuar, pra është lajmëruar një protest për të kundërshtuar vijimin
e procesit zgjedhor nga Bashkia e Kavajës, mbështetësit e opozitës atje, ashtu siç jeni bërë dëshmitar nëpërmjet transmetimeve tona të situatave të ngjashme në KZZ dhe bashki të tjera, duke filluar nga Shkodra, Bureli dhe Skrapari gjatë ditës së sotme. Forcat e rendit, siç njoftoi kolegu Bajrami, presin nga masat që kanë marrë pra deri në këto momente që flasim, presin mbase një situatë të ngjashme me ato të ditëve të fundit në lidhje pra me kundërshtimin e procesit dhe këtij ngërçi që është ngjallur midis opozitës dhe majorancës për të vijuar ose jo procesin dhe përgatitjet për zgjedhjet e 30 qershorit. Falenderoj edhe një herë Armand Bajramin për komunikimet gjatë ditarit orës 19. Ndërkohë, ne këtu kemi mbritur me këto informacione dhe këtë komunikim të drejt për drejt në fund të ditarit të orës 19. Unë ju kujtoj të klikoni edhe faqen tonë të internetit a2cnn.com për zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, ose mund të shkarkoni dhe aplikacionin A2CNN në Play Store dhe App Store për të ndjekur informacionet e fundit, por gjithashtu dhe transmetimet tona të drejt për drejta. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natë në mirë. Unë jam Arlin Disa, ky është Ditari në A2CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.